duhet të pyes pak më tepër në lidhje me shifrat e emërokëmbjes. Sigurisht që janë shifra shumë pozitive që vijnë në të gjithë sektorët, në një pjesë madje ka dhe rritje për pos rimëkëmbjes. Por bien sy bujësia, ministra e shpjegoi pak që ka të bëjë me uljen e çmimeve ndërkombëtare, por pak të në vendin tonë kemi të bëjmë me një rritje të indeksit të çmimeve me 18% për këtë produkt. Po ashtu kemi dhëna nga Istat për numrin për uljen e numrit punësuarve në këtë sektor. Kontributet në bujësi nga ISSH-ja tregojnë që kanë ardhur në rënje. Pra duket sikur kemi një krizë në bujësi. E konsideroni dhe ju diçka të tillë, duke qenë se patëm masa mbështetëse, siç ishte ai rimbursimi i karburantit në bujësi, nuk prodhoi rezultatin e duhur dhe duhet merren masa të tjera? Faleminderit. Faleminderit për pyetjen. Përpara se të kaloj tek bujësia, që siç e theksoi dhe ministria, në volum ka rritje, por është efekti i çmimeve të inputeve, po i themi teknikisht, pra të produkteve të përdorura në procesin e prodhimit, që pastaj ka influencuar edhe produktet në krahun tjetër në shitje. Unë dua të ndaj me ju që në tremurën e dytë Shqipëria renditet realisht në rimëkëmbje, një nga vendet e para në Europë në raport me veten, sigurisht, jo në raport me garën e madhe të globale. Dhe duat t'ju tregoj, këtu është mesatarja europiane dhe Shqipëria është në këto nivele. E njëta gjë ndodh dhe duhet theksuar, me rritjen gjashmujore ne jemi vendi i parë në rajon. Dhe në rritjen në tremujorin e dytë ne jemi shumë afër me Malinezi, por Malizi pati një rënje 20% në tremurën e dytë të vitit kaluar, pra vjen nga një bazë shumë e ullët, ne patëm një rënje rreth 11%. Përsa i përket bujësis, do duhet e jem i drejt për drejt, unë mendoj që kontributi i bujësis është, le themi, ka fluktuar në ato nivele në 1-2%, pra rritje, kontribut rritje në vazhdimësi. Influenca e çmimeve sigurisht që bën që të rikalibrohet rritja pozitive ose rritja negative, por do t'ju sjell një fakt shumë interesant, se këtu ka dhe një element që vjen nga viti 2008-2009, që ka të bëj me statistikën jo të mbështetur në realitet të asaj kohe, e bërë për arsye të rritjes së prodhimit të brendshëm në mënyrë edhe virtuale. Unë kam një statistikë shumë interesante të prodhimit të qumshit këtu me vete, se besova që do kishte një pyetje për bujësinë. Po të shofësh, prodhimi i qumshit është ka lëvizur në 1.1 milion ton gjatë gjithë që nga viti 2013, pavarësisht nga mbështetja, pavarësisht nga rimbursimi, ka ngelur në ato nivele. Dhe importi, po gjithashtu, ka lëvizur në ato nivele, madje 2020 ka rënje të importit të qumshit, qoftë nga 2019, qoftë nga 2018. Dhe praktikisht importi përbën diku tek 10-11% të gjithë konsumet. Pra imaginoni që si ka mundësi që kanë rënë krerët e lobëve, ndërkohë që qumshi ka ngelur në një trajektore gati-gati konstante. Pra, ka dhe një element të korrigjimit të statistikor që ne së bashku me Eurostatin, pra instati së bashku me Eurostatin e kam marrë përsipër për ta bërë dal nga dal. Për post të tjerave, kontributi jon vjetor nëpërmjet vetëm lehtësimeve, dua të them që bujësia është sektori që nuk paguan asnjë taks. Pra praktikisht, kur diskutojmë politikë fiskale në bujësi, dua të jemi të qartë që kjo qeveri se ngarkon fare, e ngarkon zero me taksa bujësinë. Praktikisht, zero. Zero. Dhe gjithë efektet që vinë për shkak të flaktuimit të çmimeve të inputeve, po e themi, por dua të theksoj që bujësia jon ka ardhur koha të kalojnë në ekonomi shkalle.
nuk mund të ketë një bujësi të suksesshme me ngastra të vogla. Ferma e madhe dhe e teknologjizuar, sigurisht nuk bëhet për një ditë. Është le të themi e ardhmja e bujësisë, nëse duam të kemi një bujësi të suksesshme. Faleminderit.